Shka u bo more? Shka u bo more gjithë kjo muzikë me saba? Po bash valla, bash si zoni burrit tan. Mos është tu martu për s'dyti. Mshele more gojën gjavgarica njëherë si motra jote, jem mshele gojën aty. Pa i boll kom po që njeri këcen në oborr, e këcen mrena. Po që këcen njeri në kolëm, veç ty të kom po. E o more zot zgate. Zgate zot zgate mos u kthefshin kurr. Po sha me zgatë o bab, po hajde zhdryp poshtë, ça je tu bo atje? Qysh më me nejt çika aty, vet, ke ka unë, ajo tjetra ka shku, Me nejt çika veç me burra aty mu të rena. Po, bab, i thash hajde, po diqysh ju ka ujdis veni. Hajde, o bab, se është pak mareli, e i vike ran prej teje. Me grabit çika për dritare, s'pi vika marre. A me ardhë me pi një kafe, pi vika marre, a? Ti je ma e hijshme se ajo. Një me a? A po të pëlqej ty, a? Pse o llafazani? Krejt çka m'ki thonë të kom ngu, që besa në kom kom më të nejtë keq çka tu më thu ti. Hajde dalmi pak a livadhe. Le, le livadhin. A tash mos hajde te dritarja e burrit. Pse kishe ardhë apet? Plus e kishe ngatru aty dritaren. Mirë a di?